Një aksident i rënd ka ndodhur të mërkurën, ku si pasoj dy persona kanë vdekur dhe një pasagjer është lënduar rënd, lajmin e konfirmoi Munish Avdiu, shef i trafikut rajonal për rajonin e Mitrovicës. Avdiu bëri të ditur se aksidenti ka ndodhur rreth orës 00:05 të së mërkurës ndërmjet dy automjeteve. Në aksident dy persona kanë vdekur, drejtuesit e automjeteve, ndërkaq një pasagjer është i lënduar rënd, tha ai, dy të rinj, rreth moshës 25 vjeçare që kanë vdekur si dhe pasagjeri që është në gjendje të rënd janë të nacionalitet serb, me shtetësi të Kosovës, ndërkaq automjetet i kishin me targa të Serbisë.